Zonja dhe zotëri, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Top Channel. Mirëmbrëma të gjithëve, ju njohim fillimisht me zhvillimet kryesore të ditës. Prokurorët po hetojnë në disa pista për vrasjen e Aleksandr Ndokës, vëllait të ish deputetit socialist i ekzekutuar një ditë më parë pranë shtëpisë së tij në Lezhë. Ata po përfshin hetim, konfliktet e djalit viktimës apo edhe ato të familjes. Hetuesit po ndërtojnë ndërkaq itinerarin e ditës së tij të fundit. Veriu i vendit u zbardh nga dëbora në zonat e thella malore, trashësia i kaloi të 60 cm, ndërsa temperaturat e ulta kanë sjellë problematikën e ngricave. Ndërkohë në Shqipërinë e Mesme nuk ka asnjë afat për hapjen e autostradës Elbasan-Tiranë, e bllokuar nga rrëshqitja e një masivi shkëmbor. Automjetet janë rikthyer rrugës së vjetër të Qafkrapës. ÇEZ po përdor të njëjtin skenar të largimit nga Shqipëria dhe në vendet e tjera të rajonit. Kompania çeke e energjisë është në konflikt me autoritetet në Bullgari dhe Turqi. Bloomberg shkruan se ÇEZ do të shesë asetet e saj në Bullgari, ndërsa me qeverinë e Sofjes ndodhet në arbitrazhin ndërkombëtar. Dhuna është rikthyer sërish në fushë dhe këtë herë kanë qenë lojtarët ata që kanë masakruar arbitrin. Ngjarja u regjistrua në kategorinë e dytë në takimin Përmeti Këlqyra. Vendimi për një penallti në favor të Përmetit tensionon situatën që degradoi në dhunë ndaj gjyqtarit Fjera. Prokurorët po hetojnë në disa pista për vrasjen e Aleksandr Ndokës, vëllait të ish deputetit socialist i ekzekutuar një ditë më parë pranë shtëpisë së tij në Lezhë. Ata po përfshin hetim nga konfliktet e djalit viktimës e deri te ato të familjes, ndërkaq hetuesit po ndërtojnë dhe itinerarin e ditës së tij të fundit. Grupi i hetimit ka zbardhur itinerarin e Aleksandr Ndokës përpara se ai të qellojë për vdekje me armë zjarri në qytetin e Lezhës, ku dhe jetonte me familjen. Indjeri sipas prokurorëve ka qëndruar në lokalin e tij derisa është mbyllur, rreth orës 22:30 minuta të së premtes. Siç kanë dëshmuar punojësit e lokalit të pyetur në polici, në mbyllje të aktivitetit ditor në lokal, ai ka përshëndetur ata dhe është larguar me makinën e tij tip Mitsubishi. Llogaritet se udhëtimi nga lokali në shtëpi është në një distancë fare pak minuta dhe siç konstatohet nga skena e krimit, autorët ende të paidentifikuar kanë qenë duke e pritur atë kur viktima t'i afroi banesës. Aleksandr Ndoka, që është dhe vëllai i ish deputetit socialist Arben Ndoka, u gjeti pa jetë nga familja disa orë pas krimit, pavarësisht dyshimeve jo të pakta dhe pistave të shumta. Grupi i hetimit nuk ka ende një pistë konkrete, pasi ka dyshime që krimi është kryer sipas një plani të menduar mirë. Për profilin e Aleksandr Ndokës, prokurorët shtojnë se ai nuk ka precedent penal, ndërkohë që prej 2015-s ishte i angazhuar edhe si antar i Këshillit Bashkiak të Lezhës. Por ndërsa zyrtarisht në lidhje me krimin dihet se në vendngjarje u gjetën 14 gëzhoja automatiku, askush nga hetuesit nuk preferon të flasë për pistat. Mes dyshimeve të shumta, hetuesit përfshin edhe konfliktet e të birit, Samuel Ndokës, gjatë zgjedhjeve parlamentare të këtij viti, si dhe konflikteve familjare. Hetuesit nuk përjashtojnë gjithsesi dhe pista të tjera, për të cilat janë treguar të rezervuar për t'i bërë publike. Një ditë pasi Top Channel pyeti kryetarin e Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja për kriteret e kandidatit për kryeprokuror të përkohshëm, deputeti socialist Adnor Shameti ka një mendim ndryshe. Ai është kundër kushtit që kandidati të ketë 15 vite eksperiencë si prokuror, ndërkohë thotë se për herë të parë se Komisioni i Ligjeve në këtë proces do të ketë atributet e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Antari socialist i Komisionit të Ligjeve Adnor Shameti mendon ndryshe nga kreu i këtij komisioni Ulsi Manja, përsa i përket kushteve që duhet të plotësohen mbi garën e nisur për kryeprokuror të përkohshëm. Ndërsa të dy e lexojnë njëjtë ligjin për kriterin e shkollës së magjistraturës ose gradat shkencore, ajo që i ndan dy antarët e mazhorancës ka lidhje me 15 vitet eksperiencë në detyrë. Ulsi Manja mendon se kjo periudhë përfshin angazhimin si prokuror të kandidatit, ndërsa Adnor Shameti thotë se këto 15 vite parashikojnë angazhimin e kandidatit si jurist, por që aktualisht të jetë me detyrë prokuror. Në fakt, ky lexim i ligjit zgjeron rrethin e pretendentëve. Në asnjë dispozit apo paragraf nuk ka ndalesë juridike që një prokuror i sistemit të prokurorisë të Republikës së Shqipërisë për momentin të ketë domosdoshmërisht 15 vite punë si prokuror. Pra mjafton që të jetë pjesë e sistemit të prokurorisë një prokuror, të ketë mbi 15 vite punë si jurist. Për vlerësimin e kandidaturave, 19 antarët e Komisionit të Ligjeve do të kryejnë për herë të parë dhe të fundit rolin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë
përderisa ky organ nuk është ngritur ende. Atributet e KLP-s do t'i ushtroj Komisioni i Ligjeve i Kuvendit të Shqipërisë. Dhe ne, mbasi të kemi bërë seancën dëgjimore, do të bëhet një listë e shkurtuar e kandidatëve më të mirë dhe do t'i propozohen Kuvendit. Por si do të veprohet nëse gjatë këtij vlerësimi mund të ketë kandidat që do të dalin në balotazh? Fiton dhe ka prioritet kandidati që ka eksperiencë pune si prokuror më të gjatë në detyrë. Në ditën ndërkombëtare të drejtave të njerëzit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi se 27 vite pas ardhjes së demokracisë, shqiptarët ende nuk zgjedhin dot të lirë, nuk gëzojmë dot lirinë e plotë të fjalës nga censura e qeverisë mbi median, nuk përfitojmë dot nga liria e vërtetë e tregut prej monopoleve të pushtetit, thotë zoti Basha, sipas cilit fajtor për këtë situatë është Edi Rama. Ai ka zgjesuar këto të drejta me shitblerjen e votës, me shantazhe dhe me kërcënime. Qeveria e tij shkel për ditë dinjitetin e qytetarëve me makutërinë e tenderave dhe koncensioneve, me shpërdorimin që ju bën fondeve publike me arrogancën ndaj njerëzve, thot kryetari i Partisë Demokratike. Kjo qeveri sipas tij njeh vetëm privilegjet e saj dhe shkel me këmbë të drejtat dhe liritë e njerëzve të thjeshtë. Për Lulzim Bashën, bashkimi i gjithë shqiptarëve është garancia e fitores në betejën për liri dhe të drejta njerëzore. Veriu i vendit u zbardh nga dëbora në zonat e thella malore, trashësia i kalon mbi 60 cm, ndërkohë temperaturat e ulta kanë sjell problematikën e ngricave, por autoritetet thonë se deri më tani të gjitha akset janë të kalueshme. Rreshet e dëborës, të cilat përfshin zonat veriore mes ditën e së shtunës dhe gjatë natës së kaluar, sipas Meteoalb, kanë shënuar 50 deri në 70 cm borë në zonat e thella veriore dhe 20 deri në 30 cm në zonat verilindore. Sasi më të vogla deri në 10 cm janë regjistruar në zonat jugore dhe ato juglindore. Korespondentët tanë në këto zona raportojnë se nuk janë regjistruar probleme në bllokimin e rrugëve. Në rrugën e Kombit, pranë tunelit në Kalimash, dëbora ka arritur rreth 5 cm, por ndërhyrja e burpastrueseve ka shmangur problemet në qarkullim. Të gjitha akset rrugore që përshkojnë qarkun e Kuhsit janë të qarkullueshme normalisht, përfshirë edhe aksin Bajram Curri Valbon, ku trashësia e borës arriti në 20 cm. Sipas shërbimit Meteoalb, orët e para të mëngjesit të së dielës kanë sjellë edhe rënje të ndjeshme të temperaturave, ku në zonat veriore janë regjistruar deri në -4 gradë Celsius, ndërsa në Bregdet dhe zonat e ulta kanë zbritur me 5 gradë Celsius, duke regjistruar temperatura deri në 6-7 gradë Celsius. Për shkak të këtyre temperaturave, korespondentët tanë njoftojnë për ngrica në aksin kombëtar Bulqiz-Peshkopi. Situatë e vështirë prej pranisë së akullit në rrugë ka dhe aksi rrugor Qafe Buallit që të çon për tek minierat e zonës D ku punojnë minatorët dhe ku terreni është i vështirë. Ndaj drejtuesit e automjeteve që përshkojnë këtë rrugë duhet të përdorin zinxhirët. Sipas Meteoalb, mëngjesi i së hënës ruan të njëjta temperatura dhe vetëm në mesditë pritet që ato të rriten. Rritja e cila do të vijojë edhe në ditët e para të javës që vjen, ndonse Meteoalb parashikon që kjo javë të jetë e lagësht. Sa herë që bie dëbor në Dajt, atje dyndet një pjesë e mire e kryeqytetasve. Këtë të diel Bashkia e Tiranës organizoi dhe Dajti në fest, ku inaugurua pista e fluturimit. Rreshet e para të dëborës kanë zbardhur malin e Dajtit. Këtë të diel, shumë familje zgjodhen këtë destinacion të afërt me Tiranën për të kaluar fundjavën. Pam sot mëngjes dhe menduam të vinim. Për ne në Tiranë është mirë, shumë mirë, se s'kemi asnjëherë në qytet, që kemi këtu. Këndshëm, mezi e prisnim, sidomos për djalin e vogël që mezi po priste. Shumica mësuan për dëborën që kishte zbardhur majën e Dajtit nga dritarja e shtëpisë së tyre dhe nuk hunguruan të vinin për të shijuar këtë magji. Sot patëm fat dhe me diellin, kemi dhe diellin mbi kokë, edhe natyrisht që do kalojmë një drek familjare në këto kushte që shikoni dhe vetë. Por ata që e përjetojnë më së shumti këtë atmosferë janë fëmijët. Je kënaqur ti sot? Shumë! Kam gjajë vëllain. Kam vërë dhe ëngjëll dhe voret. Po kënaqem shumë, është shumë e ftohtë. Ne po luani me topa bora. Për të gjithë ata që preferojnë turizmin malor apo sportet ekstreme, tani më ka një pistë fluturimi në malin e Dajtit. Kjo ka qenë një kërkesë e vazhdueshme jo vetëm aeronautikës, por edhe operatorëve turistik. Të gjejmë çdo lloj mënyre, qoftë duke u marrë me aeronautikën dhe duke fluturuar, qoftë duke u marrë me ciklizëm, qoftë duke u marrë me garë me makina. Çdo lloj arsye që e merr një turist shqiptar, e heq nga kafja, nga pika e basteve, nga bingot dhe sjell në natyrë për çfarë do lloj sporti, është një arritje dhe është një jetë që e kemi fituar. Blendi Klosi theksoi se turizmi malor dhe turizmi jashtë sezonit
është një ndër prioritetet e Ministrisë së Turizmit. Duhet më shumë të nxënësit të shkollave të vizitojnë këto bukuri natyrore, duhet më shumë shoqëria të marrë pjesë në aktivitete, ne duhet planifikojmë dhe orientojmë më mirë këtë lloj turizmi dhe tur operatorët, pra ata që sjellin turizëm në Shqipëri, i kthejnë këto pika në destinacione të mrekullueshme, burimesh turistike për vendin tonë. Kryetari i Bashkisë dhe Ministri i Mjedisit shpërndan edhe çmime për fituesit e disa garave sportive të organizuara këtë fundjavë. Autoriteti rrugor shqiptar nuk je pas një afat për hapjen e autostradës Elbasan-Tiranë, e cila u bllokua një ditë më parë nga rrëshqitja e një masivi shkëmbor. Të gjithë drejtuesit e mjeteve janë rikthyer rrugës së vjetër të Qafkrabës, ndërsa po shikohet mundësia e një bypassi për lëvizjen e përkohshme nga autostrada. Nuk ka një afat për hapjen e autostradës Elbasan-Tiranë, e cila u bllokua mëngjesin e së shtunës nga rrëshqitja e një masivi shkëmbor. Drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar Afrim Qendro tha se po shihet mundësia e krijimit të një bypassi për të garantuar lëvizjen e përkohshme. Po punojmë sot që nëpërmjet një bypassi që kemi krijuar në një gjatësi për 1 kilometrash, ne të kemi mundësi të rregullojmë trafikun dhe nga Elbasani në Tiranë me një sens të kontrolluar dhe me masa shtesë mbrojtëse, i cili do të bëjë të mundur kalimin e sigurt të gjithë ato mjeteve. Ndërkohë, sipas drejtorit të ARSH-s, është ende herët për të përcaktuar fajtorët dhe përgjegjësit e situatës. Kjo është rrëshqitja e parë që ka ndodhur. Për sa i përket përgjegjësive të firmës, këto do dalin mbasi të bëhet analiza e plot inxhinierike me të gjithë faktorët të cilët na kanë çuar në këtë fenomen. Përveç rrëshqitjes aktuale, drejtori i rrugëve shtroi problematike në një terren jo të qëndrueshëm, jo vetëm në këtë zonë, por edhe në zona të tjera. Ndërkohë, nëse nuk garantohet siguria e lëvizjes, trafiku do të vazhdojë të jetë i zhvendosur nga Qafkraba. ÇEZ po përdor të njëjtin skenar të largimit nga Shqipëria edhe në vende të tjera të rajonit. Kompania çeke e energjisë është në konflikt me autoritetet në Bullgari dhe në Turqi. Bloomberg shkruan se ÇEZ-i do të çesë asetet e saj në Bullgari, ndërsa me qeverinë e Sofjes ndodhet në arbitrazhin ndërkombëtar. Kompania çeke e energjisë ÇEZ po planifikon të largohet nga Bullgaria dhe Turqia për shkak të konflikteve me autoritetet vendore. Sipas Bloomberg, ÇEZ është në bisedime për të shitur asetet e saj në Bullgari, të cilat përfshin rrjetin e shpërndarjes së energjisë dhe disa termocentrale me qymyr. Skenari i largimit të ÇEZ nga Bullgaria është thuajse i ngjashëm me atë të Shqipërisë. Në vitin 2013, mijëra bullgar dolën në protesta kundër kompanisë çeke për shkak të faturave të larta të energjisë. Protestat quan në rrëzimin e qeverisë, ndërkohë që enti bullgar i energjisë detyroi ÇEZ-in të ulë çmimet dhe më vonë pezulloi licencën e saj përkohësisht. Por vitin e kaluar ÇEZ-i e paditi qeverinë bullgare në arbitrazh dhe çështja është ende në shqyrtim. Pothuajse në të gjitha vendet e rajonit ÇEZ-i është larguar në konflikt me qeveritë vendase. Në 2011 kompania paditi qeverinë e Bosnjës duke kërkuar 60 milion euro për projektin e termocentralit të Gackos, por gjykata i dha të drejtë qeverisë. 2 vjet më vonë, në 2013, ÇEZ-i paditi qeverinë shqiptare duke kërkuar rreth 200 milion euro dëmshpërblim. Por pas zgjedhjeve, qeveria e re PSLSI e zgjidhi konfliktin përmes një marrëveshje mirëkuptimi. Ekzekutivi pranoi të paguajë 95 milion euro për ÇEZ-in, ndërsa kjo e fundit tërhoqi padin në arbitrazh. Marrëveshja shkaktoi përplasje të forta politike në Shqipëri. Qeveria thotë se përmes saj u shpëtua vendi nga një faturë e sigurt 200 milion euroshe, të lëna nga qeveria e Berishës, por opozita e cilsoi atë si një aferë korruptive. Ndërkohë që 2 vjet më parë KLSH kallëzoi penalisht ministrin e energjisë Damian Gjiknuri për marrëveshjen, e cila sipas institucionit suprem të auditimit i ka shkaktuar vendit një dëm prej 450 milion eurosh, por kallëzimi u rrëzua nga prokuroria. Rreshet e shiut, por edhe menaxhimi i kaskadës së Drinit, sipas qeverisë kanë shpëtuar buxhetin e shtetit për vitin e ardhshëm nga një faturë e rëndë. Ministri i Energjisë Damian Gjiknuri tha se rreshjet dhe menaxhimi i kaskadës së Drinit shpëtuan buxhetin e vitit të ardhshëm nga një faturë e rëndë. Po fillojmë, po hym në një klim normaliteti për sa i përket parashikimeve në energji. Kjo është një lajm i mirë për ekonominë shqiptare, për buxhetin e shtetit, se në fundit gjithmonë financat publike kërcënoheshin nga fatësira dhe mundshme. Ndërsa ministri i Financave inspektoi investimin 1.8 milion euro të Bashkimit Evropian në doganën e Hanit të Hotit, që sipas tij jep fund radhëve të kalimit. Po shpejton kalimin, pra lehtëson tregtin ndërkufitare dhe besoj që do të ketë efekte të drejtë për drejta edhe në rritjen e të ardhurave dhe në transparencën e punës doganës, policisë dhe AKU-s.
Në Shkodër ishte edhe Ministri i Bujqësisë, i cili ka ftuar fermerët të aplikojnë për fonde nga shteti. Ne këtë vit skemën kombëtare të orientojmë në 15 prodhime gjithsej. Do t'ju ftoja gjithëve të përqendroheni në hartimin e projekteve, të aplikoni sapo të shpallet skema kombëtare. Shpresojmë në 2 muajt e parë të vitit që vjen. Presidenti i Francës Emmanuel Macron i tha kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu se vendimi i Donald Trumpit për të njohur Jeruzalemin si kryeqytet është një kërcënim për paqen. Për zotin Macron, një mundësi për paqen në lindjen e mesme do të ishte ndalimi i ndërtimit të kolonive izraelite në bregun perëndimor. Kryeministri izraelit dhe presidenti francez Emmanuel Macron zhvilluan një drek pune e më pas një takim në pallatin presidencial Elysée të dielën, në nisje të turneut evropian të Benjamin Netanyahut. Lideri francez i kërkoi kryeministrit izraelit që t'i jap paqes një mundësi dhe ta shoqëroi këtë me një gest kuptim plot për palestinezët. Sipas Macron, një gest i tillë mund të ishte ndalimi i ndërtimit të kolonive izraelite në bregun perëndimor. Presidenti francez gjithashtu i tha Netanyahut se qëndrimi i Trump për Jeruzalemin është një kërcënim për paqen dhe se Franca është kundër tij. Nuk u duk shumë i shqetësuar nga kjo kryeministri izraelit, i cili tha se Jeruzalemi është kryeqyteti i Izraelit dhe sa më shpejt ta kuptojnë këtë realitet palestinezët, aq më shpejt do të ketë paqe. Takimi i planifikuar kohë më parë duhet të përqendrohej mbi Iranin, por pas njohjes së Jeruzalemit nga SBA kjo temë mbeti në hije. Megjithatë, Netanyahu tha se nuk do të tolerojë ndërtimin e bazave ushtarake iraniane në Siri. Pas Francës të hënën, Netanyahu do të vizitojë Brukselin. Në nisje të turneut të tij, Netanyahu tha se nuk do të pranojë standarde të dyfishta nga Evropa, që dënon Trumpin për njohjen e Jeruzalemit, por jo sulmet me raketa ndaj Izraelit. Dhuna është rikthyer sërish në fushë dhe këtë herë kanë qenë lojtarët, ata që kanë masakruar arbitrin. Ngjarja u regjistrua në kategorinë e dytë në takimin Përmeti Këlcyra. Vendimi për një penallti në favor të Përmetit tensionoi situatën që degradoi në dhunë ndaj gjyqtarit Fjerak. Rikthehet dhuna në futbollin shqiptar. Ngjarja ka ndodhur në kategorinë e dytë në një ndeshje mes Përmetit dhe Këlcyrës. Në minutën e 82 ndeshja është ndërprerë pasi ky vendim i gjyqtarit kryesor, Fjerakut Arvi Paço, ka sjellë reagimin e turpshëm të lojtarëve të Këlcyrës dhe disa personave të tjerë që kanë hyrë në fushën e lojës. Vendimi ka qenë për një penallti në favor të ekipit të Përmetit dhe pas protestave të para verbale, të gjithë lojtarët kanë filluar më pas ta godasin, ndërkohë që policia edhe pse ka ndërhyrë nuk ka mundur të evitojë goditjet e lojtarëve dhe disa personave të tjerë ndaj gjyqtarit. Situata ka mbetur e tensionuar deri në fund dhe ndeshja ishte e pamundur më pas të vazhdonte. Laçi fitoi me Skënderbeun dhe Korçanët humbën kështu ndeshjen e parë të këtij sezoni në Superligë, ndërkaq Partizani mori 3 pikë pasi mundi Teutë në Durrës. Skënderbeu vuajti humbjen e parë sezonale në kategorinë superiore dhe këtë u detyrua ta provojë në Laç. Korçanët vuajti në disfat 1-0 edhe pse ishin superior në pjesën më të madhe të sfidës, por pamundur në asnjë moment të gjenin në rrugën e rrjetës. Kurbinasit finalizuan një nga të paktët të raste me Uzunin, gol që mbeti në fuqi deri në fundin e 90 minutëshit. Skënderbeu vazhdon të jetë në krye të superiores, por diferenca e korçarëve me flamurtarin e vendit të dytë reduktohet në 6 pikë. Kamza do të jetë detyruar që këtë javë të pranojë vendin e tretë në klasifikim. Skuadra e Ramat Andreut u befasua nga luftëtari në fushën e saj, teksa u mposhtë me rezultatin 1-0. Heroi i Gjirokastritëve ishte Roça. Me 3 pikët e fituara, luftëtari del përkohësisht nga zona e ftohtë e rënjes. Ndeshja e fundit e javës së 14 mes Partizanit dhe Teutës regjistroi fitore në in extremis të vendasve. Përballja në Selman Stërmasi nisi me 10 minuta vonesë, pasi tifozët nuk po lejoheshin për të futur. Ndërkohë në fushë loja prodhoi emocione. 2 gola erdhën në pjesën e parë në fillim me Tarik për Dursakët në grushtimin e portierit Hoxha, e më pas me barazimin e Trashit. Në fraksionin e dytë Partizani kishte iniciativën, por Teuta mbeti një fortesë pakalueshme deri në minutën e fundit të shtesës. Pikërisht kur stadiumi kishte nisur të boshadisej, Batha ju vëdh mbrojtjes së Teutës për të shënuar golin më të rëndësishëm. Një ditë pas humbje surprizë me Lushnjën, mësohet edhe fati i trajnerit të Kuksit. Serbi Milinkovic do të qëndrojë të paktën deri në fund të janarit në drejtim të veri lindorëve. Kjo u vendos në një takim që u zhvillua mes tij dhe presidentit Gjitsi.
Kuksi po përjeton momentin më delikat të tij në kategorinë superiore. Humbja me Lushnjën 1-3 në stadiumin Zeqi Rymeri vetëm sa ka rënduar situatën ku trajneri Milinkovic u shfaqi dorëzuar. Pas përfundimit të sfidës, trajneri i skuadrës Veri Lindore latë nënkuptohet se do të largohet, kur theksoi se e kishte marrë vendimin dhe se do t'ia komunikonte këtë edhe presidentit Gjici. Takimi mes tij dhe presidentit të Kuksit ndodhi në orët e vona të mbrëmjesit të shtunës me këtë të fundit që vendosi të konfirmojë Milinkovic të paktën deri në muajin janar. Kuksi në 6 ndeshjet e fundit ka mundur të marrë vetëm 6 pikë dhe largimi i Milinkovic pritej të ndodhte më parë. Por Gjici si rrallëherë u tregua më i duruar dhe mbajti teknikun aktual në storin e kampionëve të Shqipërisë edhe për disa javë të tjera. Ndërkohë tensionet në skuadër po bëhen gjithnjë më të dukshme. Takimi i fundit mes kreut të klubit dhe pjesës tjetër të skuadrës u zhvillua me tone shumë të larta mes palëve, pasi kjo disfat me skuadrën e vendit të fundit u përkufizua e papranueshme. Ndeshja e radhës së Kuksit është ajo me Teutën që do të luhet në Niko Dovana të Durrësit të dielën e ardhshme, ku Verilindorët do të kërkojnë që të marrin një fitore për të larguar disi hijen e krizës së thellë që e ka mbërthyer. Ish legjenda e Dinamos dhe kombëtares shqiptare Sulejman Demollari është edhe sot tek kësaj dite idhull për të rinjt. Ai është në krye të Akademisë së re të futbollit në Durrës për të zbuluar talentet e reja në sport dhe thotë se kushtet janë ndryshe nga 40 vite më parë. Kanë kaluar 38 vite që nga koha kur Sulejman Demollari është pranuar tek skuadra e futbollit Dinamo, nga ku mori udhë karriera e një prej futbollistëve më të mëdhenj të historisë së futbollit shqiptar. Por ende sot, ai kujton me emocion momentin e parë nga ku nisi gjithçka. Ka qenë viti 1979 kur unë ka marrë atë, si quaj, bazën e parë materiale ke ekipi Dinamos. Nga ai moment më pas vitet me radhë shndruan Demollari në imazhin dhe idhullin e shumë të rinjve, me të cilët ai vazhdon të punojë të jap kontributin e tij. Sot në krye të Akademisë më të re të futbollit shqiponja në qytetin e Durrësit në qendrën olimpik, ish legjenda e Dinamos dhe ekipit kombëtar për shumë vite kujton vështirësitë e fillimit të karrierës së tij dhe të atyre brezave që futbollin e nisën nga rrugicat e lagjeve. Sigurisht në kohën tonë nuk ishin krijuar këto investime kaq moderne dhe profesionale, por në kohën tonë funksiononin ato klasa sportive dhe të gjithë trajnerët ose specialistët në atë kohë idhshin syt ke klasa sportive. Nga klasa sportive të atyre viteve kanë dalë emra të mëdhenj të futbollit shqiptar, ku veç Sulejman Demollarit kujtohen edhe emra si Arben Minga, Artur Lekbello, Petri Dibra, Vasilaj Zëri e të tjerë. Prishja e sistemit shkollor të klasave sportive krijoi një boshlik të madh të prodhimit të futbollistëve të rinj të rritur në Shqipëri. Por sot Demollari thekson se janë të gjitha kushtet që fëmijët të merren me futboll, por duke këshilluar prindit që të mos i nxisin fëmijët duke i menduar si një investim kapital, nga i cili mund të fitohen para. Që kushdo ka të dëshirën si prind që fëmijët të eci sa më lartë. Unë dëshirën time dhe një sugjerim timin të jenë sa më larg këty në terrene sportive prindrit, sepse sa më i qetë dhe i lishëm të jetë fëmija, aq më shumë do japi edhe në fushën e futbollit. Unë them që nuk mund ta mendoj asnjë prind që e fillovi sportin sot edhe të mendoj që nesër do arrijë maksimumin. Jose Marcelo Ferreira, ose siç njihet ndryshe Ze Maria, ka një karrierë të pasur futbollistike, ish mesfushori kombëtares braziliane dhe Interit. Së fundmi ka nisur karrierën e trajnerit. Nga Kenia, braziliani erdhi në Shqipëri dhe po drejton ekipin e Bardhe Bluve. Pas siglës së këtij edicioni, ai vjen në një rrëfim ekskluziv për vitet si futbollist, por edhe për jetën e re në Tiranë.